Ishte për tali prive.al, i cili fillimisht kumtoi lajmin se Fjolla Morina është shtatzën, gjithmonë sipas disa burimeve të përafërta me këngëtaret. Është apo s'është? Shtruhet pyetja. Mirë po jemi ne ata të cilët çdo herë ua vërtetojmë lajmet. Ne vendosëm kësa radhe të përcjellim Fjolla Morina në fshehurazi, se për çka bëri ajo shopping, e kuptojmë më së miri se a është apo nuk është shtatzën. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga Florian Halide. Nora i strefi, Argentina Ramosaj e së fundmi Fjolla Morina janë emrat që po presin të bëhen nëna. Për Fjollën, gjithçka nisi në portalin prive.al, ku sipas disa burimeve të sigurta u publikua lajmi që këngëtarja është shtatzën. Kontakti me të ishte i pamundur, deri në ditën e së mërkurës, kur vendosëm fshehur azit t'i vihemi pas e t'i sqarojmë shumë pikë pyetje rrëth barku të saj. Këngëtarja pas ditja kishte mësuar një saloni bukurie dhe nga aty në shoqërinë e dizajnatorës së saj, por jo dhe të babait të bebës, Flamur Azemit, u drejtua për një nga qendrat tregtare të kryeqytetit, për të zgjedhur veshjet e fëmijës të saj që do të vijë në jetë në muajin korrek. Erdhi momenti që edhe pazari ditor mbaroi, dhe tani ishte rada jon që Fjolla të pranoj se brenda saj po rritet një foshnja. Fjolla? Fjolla? Hey, a ju normal, Gjurjani? Ik pre mos baj gore. Fjolla, a jeshtë atëzon? Hey, mos baj gore, ik të jam rrat. Jem një rrasë shtu ma pjesë në shpite, mos baj gore. Ik, Gjurjani, mos të shkonera. Fjolla, ku e ki menë me ditë bebën? Fjolla, pësës më përgjigjesh? Fjolla, ku e ki marrë me lindë? Fjolla! Largo! Edhe pse nga ato pyetje nuk morën përgjigje, mos keni dyshime, ajo është shtatzën. Sipas disa burimeve të përafërta, Fjolla ka hyrë në muajin e 6 të shtatzanis. Gjinia e bebës është vajzë. Këngëtarja ka vendosur që fëmijën ta lindë larg të rrojeve shqiptare. Madje andej oqeanit Atlantik afër motrës së saj në Los Angeles. Shtatzania po jetë mbar, nuk ka shtuar në peshë, përkundrazi bebja ka dobësuar atë nga se po ushqehet mirë dhe shëndetshëm. Barku i këngëtares nuk është fryer në mas të madhe. Fjolla është duke u bërë nën për të dytën herë me radhë. Fëmiu i saj i parë është Lediana, ndërsa për vajzën e dytë ende nuk është vendosur një emër definitiv. I urojmë shtatzanit e letë, të kalojnë muajt e radhës, e bebës fat e dashuri nga prindërit. There's none so rare as can't compare King Cole.